Në vazhdim të rezultateve pozitive që klubi i futbollit Shkodra regjistron prej vitesh, sidomos duke spikatur në përgatitjen e talenteve që kanë furnizuar vllaznin, superioren, kombëtaren, madje edhe kampionatin italian, klubi shkodran i drejtuar nga dyshja Taip dhe Rudi Piraniqi ka korrur suksesin e radhës duke u shpallur kampion me moshat e kategorisë së parë U15, të cilët janë kualifikuar kështu në kategorinë superiore. Ka qenë fitoria ndeshjes së fundit ndaj Dinamos me rezultatin 1-0 me gol të shënuar nga talenti Erjon Vajushi që i ka dhënë suksesin shkodranëve. Në fitimin e këtij titulli, që është me të vërtetë një sukses një vjeçar i grup moshës U15, që vitin e ardhshëm do lozin në Super League, është me të vërtetë një merit e trajnerit Rudi Piraniqi dhe gjithë skuadrës. Por ajo që është më kryesorja, në këtë përbërje ka futbollist me mjaft cilësi që nesër mund të përkrasin futbollit jo vetëm shqiptar, por edhe në arenën ndërkombëtare. I emocionuar për suksesin arritur është edhe kapiteni Erjon Vajushi, i cili me 44 gola të shënuar ka fituar këpucën e artë. Ishin shumë tifozë dhe nuk erdhëm deri këtu për t'i zgënjur. Ne donë t'jem maksimumin edhe pse e kishim siguruar. Është një arritje shumë e mirë për mua. Kam punuar shumë për të ardhur deri këtu, me thënë drejtën, dhe ja ku jemi. Medalja dhe trofeu i titullit kampioni është dorëzuar klubit të futbollit Shkodra përmes një ceremonie festive e organizuar në mbyllje të ndeshjes nga Federata Shqiptare e Futbollit. Të pranishëm ishin edhe dy prej figurave të mirë njohura të futbollit shkodran, Hysen Zmiani dhe Armir Grima.